gjithë. Mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur në Portokalli. Mirëmbrëma dhe gëzuar 28 nëntorin në Shqipëri. Gëzuar 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Gëzuar, gëzuar. Bashkë me ju do të festojmë edhe ne, jo vetëm në Vlorë, në Tiranë, po në çdo cep ku ka shqiptar. Ashtu është. Do të jetë një ditë e maniqme, e mbushur plot me gëzim e me hare e me shpresë mbi gjitha për të ardhmen, për të nesërmen. Po. Të nesërmen e festës, ne gjithë gëzim do dalim nga shtëpia dhe gjithë gëzim do kryejmë xhepat për ndonjë 100 dark të pim ndonjë kafe, gjithë gëzim ama. Po. Po gjithë gëzim do dalim në rrugët e Tiranës dhe do shikojmë gjithë mbeturinat që kanë ngelur nga dita e djeshme, nga festa. Po, gjithë gëzim do shohim dhe ato qente nda cak që marrin ato kocat që kanë ngelur. Po gjithë gëzim do shohim. Dhe pasaj gjithë gëzim do të bëhemi gati për portokallin tjetër. Sepse kur kënaqeni ju, kënaqemi dhe ne.